Fatos Nano është rikthyer sot në Vlorë për të festuar me socialistët vlonjat dy vjetorin e fitores në zgjedhjet e 29 qershorit. Disa kilometra në hyrje të Vlorës, Nano është pritur me entuziazëm nga një grup simpatizantësh vlonjat. Më pas ka vijuar takimi me qytetarët e Vlorës, në të cilën ish kryetari socialist Fatos Nano ka sulmuar ashpër kryeministrin Majko dhe bashkëpunëtorët e tij. A nuk pata të drejtë kur u deklarova kundër një plani uzurpator në Partinë Socialiste, i cili ende sot, 9 muaj pas largimit tim, nuk ka gjetur ndeshmëri të thotë as edhe një fjalë zemre për njeriu që udhëhoqi Partinë Socialiste për 8 vjet, ndërkohë që skuqet disa herë natën dhe ditën me Berishën. Mungon morali njërësor, morali politik në përkëmbet. Dhe ne kur s'ta kanë munguar as njëra, as tjetra. Unë e kuptoj politikën, por politika nuk duhet dhe ju atë kuptohet si mos mirë njohje, si pusi, apo si shfrytëzim i tjetër kujtë. Në fjallën e ti, Nano i është rikthyer edhe premtimit elektoral të 2 vjetëve më parë për rikthimin e parave nga firmat piramidale. Me mua, u ka thënë Nano, vlonjatve do të fitoni më tepër para. Qeveria aktuale e ka fashitur kërkesën dhe angazhimin ton elektoral për gjetjen dhe kthimin sa më të shpejt të parave dhe të pasurive tuaja të mbetura në vrimat e piramidave. Duke kthyer këtë në një zvarritje prej breshke nga letargjia së cilës nuk po arrin ta nxjerrë dot as drejtori i Fondit Monetar Ndërkombëtar me ëndrat e tij. Kur kam folur këtu në sheshin e flamurit para 2 vjetëve për kompensimin e parave të humbura, kisha dhe mbaj akoma parasysh potencialet dhe aftësit tuaja për punë, për sipërmarrje, për zhvillim. Kisha parasysh portin e Vlorës që duhej rindërtuar e zgjeruar për të hapur portat e Europës për vlerat tuaja dhe jo për shkapet. Kisha parasysh bregdetin tuaj me pasurinë të jashtëzakonshme, jo vetëm turistike. Kisha parasysh ullin dhe agrumet, ujin që buron nga shkëmbi për të derdhur në det, apo kripën që digur i shtregjet sigurta edhe në eksport. Dhe sot pas 2 vjetësh, me dhimbje konstatoj se asgjë nga këto resurse që natyra dhe Zoti kanë falur Vlorës, nuk është bën ende në shfrytëzim. Për kundrazi, Vlora, që para 2 vjetësh njihej nga të gjithë shqiptarët e ndershëm si qyteti hero, sot përgojohet nga gjithfar politikanësh, brenda dhe jashtë vendit, si qyteti i skafeve. Jam këtu midis jush sot që të rindërsoj se tërheqjet e mia nga drejtimi i shtetit dhe i Partisë Socialiste kurse si nuk janë një kapitullim, por një refleksion dhe nxitje të të gjithë të kuptuar. Nxitje që të gjithë të kullëndojmë dhe të shpjegojmë arsyet e voneshës në mbajtjen e premtimeve tona. Dhe mbi të gjitha të gjejmë rrugët që si Partia Socialiste edhe shteti që ajo drejton të hyjnë pa kthim dhe përfundimisht në rrugën e progresit, të mbajtjes premtimeve, të realizimit kërkesave legjitime të antarëve dhe të zgjedhjeve. Pra duke qenë në një mjedis socialistësh, nuk mund të le pa prekur edhe hallet e shtëpisë sonë të përbashkët. E di që shumë nga dashamirës për jush më bëjnë përgjegjës, si që bëhet normalisht përgjegjës babai kur ikën nga shtëpia. Keni të drejtë. Por më lejoni të pyesë, a nuk i dha dhe nuk vazhdon të japë koha që s'duhet të humbur më të drejtë tërheqjes time, përderisa ajo u bë shkas në një procesi të gjerë e të thellë reflektimi në Partinë Socialiste? Kam ardhur sot këtu midis njerëzish që ashtu si unë jam i bindur ndjehen të shfrytëzuar. Kur i them këto, nuk duhet në asnjë mënyrë të mendoni se kam ardhur për të hedhur në mes nesh, në mes jush, brezin e grindjes. As për të hedhur pa njëri tjetrin.
as për gjetur kukuvajta, kukuvajka apo hiena në Partinë Socialiste. Po për t'ja thënë gjërat hapur njëri tjetër. Jam këtu për balë jush, jo për treguar dekoratat dhe miritat e mija, por të bashkuar forcat e përparimit dhe të mirëkuptimit parimor që nuk në mungojnë. Të nderuar pjesëmarrës, nuk duhet të flas gjatë, sepse edhe këtu, edhe në mënyrat tjera, në rastet tjera takimesh, të vogla dhe të mëdha, do të diskutojmë për probleme kompleta. Por më lejoni të sqaroj disa aspekte, që i quaj shumë thelbësore, pasi ndryshe, po të mos veprojmë tani, rrezikojmë që paqartësitë me të cilat spekulojnë disa individë, për të paraqitur reflektimin tonë të përbashkët si tentativë të patosnanos dhe të pasuesve të tij për të rizën karrigët që lëshuan vetë dhe për të prishur idilin arrivist të disa qeveritarëve të sotëm që kanë shkuar në ekzekutiv me mandatin e partisë sonë, pra rrezikojmë që këto spekulime dhe paqartësi të rikthehen Berishën në pushtet dhe përsën në një opozitë të komanduar për shumë kohë. Nuk besoj se duhet ta lejmë këtë gjë. Për fat të keq, ekipi i tanishëm të qeverisje po zbaton tezën neokomuniste se historia fillon vetëm tek ata. Kjo natyrisht nuk është një çështje krenarie, por është një prakticizëm i veçkën që të lahet hesabet me të gjithë ata që kanë krijuar vlera, traditë, histori dhe lëvizje në Partinë Socialiste. Tashmë dhe pjesa e vjetër e opozitës bojkotuese por i kthehet në parlament, ku besoj se të gjithë ne nuk do të lejojmë që të luajmë ne siç luan me gjinot. Eksperienca jonë e parë në pushtet tregoi se fishekzjarret e fitores është ende shpejt të hidhen dhe se Partia Socialiste ndodhet sot përballë një stacioni të ri, nga i cili ose do të shkroj drejt rritjes dhe përparimit të vet, pra mbajtjes pushtetit nëpërmjet forcimit të shtetit, ose do të bjerë në ujrat e ndonjërat të skaluarës, do të humbë besimin e elektoratit, do të dalë sërish në opozitë dhe madje do të përçahet siç ka ndodhur me partitë tjera shqiptare. As unë dhe as ju nuk jemi këtu për të lejuar këtë gjë. Dhe prandaj nuk mund të prisni zgjedhjet e vitit 2001 për të analizuar dhe kuptuar defektet tona dhe pastaj të kërkonim dhe një mandat tjetër për korrigimin e tyre. Megjithse jam dhe do të vazhdoj të jemi bindur që në çdo festim elektoral Vlora dhe gjithë Shqipëria do të votojnë sërish pro nesh dhe kundër Berishës. Nano ka kërkuar mbajtjen e Kongresit të tretë të Partisë Socialiste brenda muajit gusht. Shumica që do të dalë nga ky kongres theksoi Nano do të bëjë ndryshime rënjësore jo vetëm në statutin dhe forumet drejtuese të Partisë Socialiste, por edhe në krye të koalicionit qeveritar. Një takim të veçantë ish kryetari socialist Fatos Nano ka zhvilluar edhe me socialistët e Vlorës. Zoti Nano, me çmonë do i përgjigjin atyre që smorën pjesë në këtë festë? Ala tuaj dikush. Është një simptom shëmundje që nuk do të duroja dhe nuk do të dëshiroja të ishte të kthesh në kronike. Shenjë mbyllje në përzyra dhe kur të zgjedhurit nga populli mbyllen në përzyra, i takon popullit të hapi dyert me vërtetë. Shumë atyre që janë në pushtet në qeveri dhe që duan të marrin pushtetin brenda Partisë Socialiste. Nuk mund ta bëjnë apo ta ribëjnë këtë pavlorë. Kur do e kërkoni ju kongresin, cili do ishte afati më përshtatshëm? Unë nuk ngutem për të bërë ceremonira apo mbledhje forumesh formale. Megjithatë, s'ka asnjë ditë për të humbur më. Unë kam hyrë në procesin politik të kongresit dhe të gjithë socialistët jam i sigurt brenda 2 muajsh do ta realizojnë atë. Si do veproni ju kur të vini në kryet partisë ndaj qeverisë aktuale, Majkos dhe shokëve të tij? U shpreha do të ketë analiza serioze dhe ndryshime të nevojshme në mënyrë që qeverisja e socialistëve të mos privatizohet nga askush. Zotinano, si vini për
përballë elektoratit kur ju keni premtuar kthimin e parave të humbura në piramidë? Me elektorati më ka kuptuar atëherë, vazhdon të më kuptojë edhe sot në shpjegimet, në konceptet e mia dhe vazhdon të besojë që vetëm me mua mund të krijon më shumë para. Lando. Votoshi.